Ditje Jasharit me të majtën super gol. I kërkon falin në një farforme 3-8-9, por i shënon gol dritës për t'kaluar në e përsi në minutën e 7. Jashari, shene lëvizje mjeshtrore, fetves. Jashari, gjuar me tomatën shtylla. Mi mirë për Blakqorin e ka pranuar. Si me dorë aty.
I blenda fëtijut të Selmani. Jashari të dënë me të majtën për pak nuk e ka gjetur portën aj. Lami, Jashari, I sakt të shtopi për Ajzerajn. Jashari, Krasan, Simonovski. Jashari. Sa mirë gjual me të majtën e shkë.